Apartamente më shumë ndriçim se kjo rezidenca Oriental realisht nuk kam parë. Jemi në katën e 5 të pallatit, tek rezidenca numër 1 e fazës të punimeve. Tashmë po ju prezantoj një apartament të fundit që ka ngelur 2 plus 1 për shitje në këtë super rezidencë. Futemi brenda për të parë ambientet. Këtu jemi tek salla e ndenjës. Apartamenti organizohet 2 plus 1 e kemi në ballkonin goxha të madh. Kalojmë tek korridori, këtu kemi dhomën e parë. Rezidenca Oriental do të ketë dhe katër pishina dhe ky apartament ofron pamje nga dy pishinat e saj. Një është këtu poshtë dhe tjetra do të jetë tek ana tjetër. Kalojmë tek dhoma tjetër. Këtu kemi dhomën tjetër në të cilën lidhet dhe ballkoni. Dhe kalojmë për parë dhe tualetin. Miq, është super mundësi, realisht është super apartament. Është i fundit që kam ngelur në këtë rezidencë. Për 102.000 euro më kontaktoni për të blerë këtë super apartament në një super rezidencë. Faleminderit.